sakt e lirë brënda vetes dhe rebele. Të pak të në këtë përshtypje më la mua a i fëmija që ti kishe përshkruar në libër dhe që her pas her ti thua që jam unë. Shiko, për ta bërë roman, sepse sot letërsia e kujtesës është nga zhanret e cila lexohet shumë dhe shkruhet shumë, edhe në botë. Madje po marrin dhe çmime Nobel, ato që shkruajnë letërsinë e vet, letërsinë e jetës vet, letërsinë e kujtesës. Po që të bëj roman, duhet pikërisht ky lloj rrëfimi, sepse unë atje nuk kam një roman, një libër biografik ka data, ka rrugë, emra rrugësh e gjithçka që ndodh. Normalisht, unë doja t'i ikja të gjithave për dhënë një gjë më universale. Pra t'jepja jetën e një fëmije deri sa shkon në maturë, dhe është tamam kjo via ku ndodhet edhe kjo koha harku kohor, ku ndodhet edhe koha e diktaturës, dhe gjatë ti harku kohor, asaj i ndodhin, personajët ti i ndodhin, shumë gjëra, si brënda familjes dhe jashtë familjes. Pra e gjithë periudha e diktaturës ka ardhë nga këndvështrimi i këti fëmije, dhe i kësaj vajze që arrin deri në matur dhe pasaj ndodhin gjitha përmbysjet. Po përmbysjet shkojnë paralel me atë që ti tani nuk jemi një person i rritur. Pra unë kam dashur të tregoj këtë gjë gjithë frustrimin që na ka ndodhur, gjitha të bullizmi që fillon brënda familje, pra shpreja e parë që mund përdorin gjyshërit, prindërit e më pas në shkollë ke lindur së prapti, që lidhet me atë nuk je si të tjerë, sepse në përgjithësi familja të do t'je si të tjerët, të shkosh ashtu. Po, rjesht. Dhe që atje, dhe pasaj që ndodhë edhe më pas. Po jo se bën diçka t'jarëzakonshme, se sa mendon në mënyrë t'jarëzakonshme. Dhe kush është ai fëmi që nuk mendon në mënyrë t'jarëzakonshme, ose i ri. Mendojnë, vetëm se nuk shprehen. Nuk i kuptojmë, sepse në përgjithësi të rriturit meren me atë sa i bukur dukesh, i e shëndetshëm, nuk e shëndetshëm, ke marrë notat mira, s'ke marrë notat mira, dhe nuk meremi me gjithë emocionet. Dhe unë kam dashur të tregoj pikërisht të mbresa, ose ato që ne mund t'i quajmë dhe të turshme, që i mbrajmë shumë të thellë brenda vetes, dhe prandaj më ka ardhur mirë, jo vetëm që e keni zbuluar ju, po dhe kush e ka lexuar, a gjithmonë ky libër i ka kthy ke vetja. Të gjithë. Sidomos prindrit, duke sikur ishin tipik prindrit tanë, do të thënë të dy, edhe nënat e babai, nëna tipike një nën shqiptare që mos bëj këtë, mos bëj atë, dhe babai që shihet si Zot. Dhe ti e ke përshkruar të tillë. E ka në do të thënë tani që ti e lexon, se ti e ke kushtuar këtë gjitha vajzave të familjes, motras, besave. Gjinis femërore, se kemi qenë gojja. Si e shikojnë ata? Figurat e prindërve tuaj. Gjithmonë familja, unë njëherë nuk kam dashur fare të fusë sentimentalizëm, nostalgji, sepse më duket sikur na ka ardhur deri këtu ajo nostalgjia e gjithçka tjetër. Pavarësisht se jeta ime ka qenë, mund të them, një fëmijëri e lumtur dhe me dy prindër që na kanë lënë të mendojmë si kemi dashur ne, liri dhe mendohet në atë kohë.